Përshëndetje të dashur teleshikues, po japim lajmet në televizionin 4+. Panajiri ditët e bujqësisë u hap zyrtarisht dje. Morën pjesë zëvendës kryeministria Belinda Balluku, ministri e bujqësisë dhe zhvillimit rural Anila Denaj, ministri financave Petrit Malaj, kryetaria e bashkisë Eriselda Sefa, kryetar të bashkive të tjera, ambasador, përfaqësues të kompanive shqiptare dhe të huaja dhe fermer që morën pjesë në panajir. Panajiri ndërkombëtar ditët e bujqësisë dje në orën 4 pasdite pati hapjen e tij zyrtare në praninë e zëvendës kryeministres dhe ministres së infrastrukturës dhe energjetikës Belinda Balluku, ministres së bujqësisë dhe zhvillimit rural Anila Denaj, ministri i financave Petrit Malaj, kryetaria e bashkisë Eriselda Sefa, kryetar të bashkive të tjera që marrin pjesë në panajir, ambasador, përfaqësues të kompanive shqiptare dhe të huaja dhe fermer që prezantuan produktet më të mira vendase dhe pajisjet më të reja për prodhimin bujqësor, efikas dhe të qëndrueshëm. Panajiri nuk do të ofrojë vetëm një zonë të larmishme ekspozimi, por do të jetë një vend dialogu, shkëmbimi dhe frymëzimi. Nuk mund të kishte ditë më të përshtatshme për të celebruar çeljen e panajirit ditët e bujqësisë, sesa në ditën ndërkombëtare të tokës, që na rikujton deturimin që kemi ndaj tokës, natyrës dhe brezave që do të vinë. Sot teksa ne hapim zyrtarisht edicionin e 4 të ditëve të bujqësisë, jam e lumtur të shoh që ky panajir, përveç se ka dyfishuar numrin e kompanive pjesëmarrëse, është kthyer në pikë takimi kryesor të fermerëve, ekspertëve, institucioneve dhe sipërmarrësve vendas dhe të huaj që duan të ndërveprojnë në sektorin e bujqësisë. Sot zemra e bujqësisë është këtu, aty ku jeni vendosur të gjithë me të gjithë komponentët bujqësor, duke nisur nga fermerët, duke vazhduar pastaj me të gjithë pikat e grumbullimit dhe me të gjithë inovacionin që ka bujqësia sot, tek bimët medicinale, tek mikrokredit, tek bankat e nivelit të dytë që ndodhen këtu, dhe faleminderit që jeni. Patjetër ne kemi të gjithë eleksirin që duhet, kemi tokën pjellore, kemi motin e favorshëm, kemi një vend me 4 stinë, por nga ana tjetër, tashmë bujqësia ka kaluar në një nivel tjetër. Sepse nëse ne flasim për një Shqipëri europiane, çdo sektor duhet i përafrohet Europës. Ashtu siç kemi bërë me turizmin, siç kemi bërë me energjinë, siç kemi bërë me infrastrukturën, edhe bujqësia tashmë me radhën e saj nuk mund të jetë thjesht një traditë e cila është trashëguar nga brezi në brez. Bujqësia duhet futet në inovacion. Prodhimet tona nga tregjet ndërkombëtare kanë marrë një dimension të ri për gjatë viteve të fundit. Kjo falpunës së palodhur të gjithë fermerëve tanë, por mbi të gjitha vëmendjes ka pasur qeveria shqiptare, kryeministri Edi Rama, për të dhënë një fokus veçantë në transformimin e ekonomisë bujqësore drejt asaj moderne. E për këtë, jo pak është bërë në vitet e fundit, ku të paktën 1000 projekte investimesh kanë ndodhur në gjithë Shqipërinë dhe këtu në zemër të bujqësisë shqiptare, një pjesë e konsiderueshme e pikave të grumbullimit, pikave të përpunimit janë sot një realitet i mundshëm që ndihmon jo vetëm rritjen e eksporteve, por mbi gjitha siguron cilësinë e produkteve shqiptare dhe emrin e Shqipërisë kudo në botë. Panajiri i bujqësisë u hap sot për publikun. Fermerë, sipërmarrës, kompani teknologjike dhe institucione do të prezantojnë në risit më të fundit në bujqësi produktet vendase dhe teknologji për fermerët shqiptarë. Panajiri ditët e bujqësisë 2025, panajiri më i rëndësishëm ndërkombëtar për sektorin bujqësor në Shqipëri, organizuar nga Iceberg Exhibitions, u hap sot për publikun. Për 3 ditët të vijnë, ky nuk do të jetë vetëm një panajir, nuk do të jetë vetëm një ekspozim, por do të zhvillohen tema të rëndësishme jetike për sektorin e bujqësisë përmes forumeve dhe paneleve të diskutimit. Kam kënaqësinë dhe nderin që sot të hapim zyrtarisht edicionin e këtij viti të panajirit, ditën e bujqësisë 2025, një ngjarje që vit pas viti po bëhet një pikë referimi për zhvillimin dhe bashkëpunimin në sektorin bujqësor në vendin tonë. Ky panajir është më shumë se një aktivitet, është një hapësirë për ide të reja, teknologji moderne dhe rrjete bashkëpunimi. Nga data 23 deri më 25 prill 2025, fermerë, sipërmarrës, kompani teknologjike dhe institucione do të prezantojnë produktet më të mira, si dhe risit më të fundit në bujqësinë organike, teknologjinë bujqësore, reduktimin e mbetjeve, sigurinë ushqimore dhe digitalizimin rural. Sot me kamerën ton intervistuam disa prej tyre për avantazhet që ka pjesëmarrja në këtë panajir. Jemi nga
nga Bashkia Roskovec, kemi ardhur këtu në Lushnjë në Panajir. E kemi për herë të dytë që vim dhe kemi sjell kreme sapun që kemi bërë vetë bie. Jemi gratë artizane të Roskovecit. Dhe kemi pru shumë. Si pikëtar kemi vaj në ullirit, prandaj kemi ardhur më tepër se kemi me prodhim vaj ulliri janë bio, të tëra organike, i kemi prodhuar vetë, jemi 14-15 gra. Mi po Bashkia Roskovec na ndihmon në për Panajire se nuk ja dalim dot, sado flasim të bëjmë qefin vetes nuk ja dalim dot. Edhe i kemi për të tëra, domethënë i kemi organike. Edhe mas se inshallah bëjmë një kontratë, ndonjë. Ne vim nga Bashkia Bulqis. Këtë biznes kemi një vit që kemi hap. Është viti i parë që vim në Panajir. Edhe na ka promovu Bashkia që na ka sjell në Panajir. Për moment, si fillim mirë. Duke bazu këtë produkti që kemi, produkt natyral, bio, pas një lënë të huj, pas një konservant, shpresojmë që do kemi rezultat. Vi nga Lenia e Gramshit, edhe jam bletëritës. Panajiri nuk është shumë i mirë të themi, pa akoma është në rritje, sa vinë në rritje. Jo, kam vitin e ty që vi. Shkolla profesionale Hasan Dervish Gina Lushnjë sot përfaqësohet në këtë Panajir të bujqësisë me një impiant vaditje me një kosto minimale, sepse furnizimi me energji elektrike bëhet nga panele diellore, elementet fotovoltaik dhe kemi bërë impiantin e vaditjes për një serë ku kosto për një dynym vete tek 137.000 lek të reja, sigurisht kosto është minimale. Ne sigurojmë asistencë teknike, jo vetëm për montim, por edhe në vazhdimsi. Dhe më e bukur është që janë nxënësit ata që kanë punuar, nxënësit të cilët 4 vjet kanë mësuar dhe e kanë perfeksionuar zanatin deri në detaje dhe janë të gatshëm për të dalë në tregun e punës. Më përpara kemi pasur shumë vajza, ne sot i bëjmë thirrje nëpërmjet edhe televizionit tuaj, vajza të vinë të regjistrohen sepse janë 2 degët të cilat po kërkojnë sot në botë. Jo më kot kemi edhe stendën Dita e Vajzave dhe vajzat që kanë mbaruar tek ne janë shumë të suksesshme. Panajiri synon të krijojë një platformë bashkëpunimi ndërmjet aktorëve vendas dhe të huaj, duke ofruar mundësi konkrete për partneritete, rritje të eksporteve dhe fuqizim të fermerëve shqiptar. Raiffeisen Bank gjithashtu i është bashkuar Panajirit ditët e bujqësisë, duke theksuar rëndësinë e financimit të sektorit agro si kontribues i rëndësishëm në ekonomi. Raiffeisen Bank i bashkohet Panajirit ditët e bujqësisë 2025 në Lushnjë, duke theksuar rëndësinë e financimit të sektorit agro si kontribues i rëndësishëm në ekonomi. Raiffeisen Bank ka kënaqësinë të jetë pjesëmarrëse në Panajirin e bujqësisë, një ngjarje mjaft e rëndësishme e dedikuar për të prezantuar risitë dhe mundësitë më të fundit në sektorin agro. Raiffeisen Bank njeh rolin jetik që agrobiznesi luan në zhvillimin ekonomik dhe qëndrueshmërinë e vendit tonë. Duke marrë pjesë në këtë panajir, synojmë të theksojmë rëndësinë e ofrimit të mbështetjes financiare për sektorin bujqësor dhe blegtoral, i cili është thelbësor për nxitjen e ekonomisë, rritjen e produktivitetit dhe sigurisë ushqimore. Ta zoti Rigels Mahilaj, drejtori Raiffeisen Bank, Dega Lushnjë. Ne që prej vitit të kaluar kemi qenë pjesë e këtij panajiri. Kemi marrë pjesë vitin e kaluar në një format pak më të vogël dhe duke parë interesin që ka patur Panajirin vitin e kaluar, ne kemi pranuar që të jemi në një format akoma edhe më të madh për vitin 2025, duke patur mundësi që të promovojmë gjithë produktet e bankës Raiffeisen. Do të afroja të gjithë fermerët që të shikonin gjitha produktet që ne ofrojmë, duke filluar nga hapja e llogarive që ne kemi për subvencionet, pra ne të gjithë fermerëve duam që ti formalizojmë, pra të jenë pjesë e tregut të formalizuar, pra që të gjitha veprimet ata t'i kalojnë dhe t'i kanalizojnë nëpërmjet bankës, dhe duhet të themi që Banka Raiffeisen është një bankë lider për hapjen e llogarive të fermerëve, jo vetëm në qytetin e Lushnjës, por dhe në qarkun Fier dhe në gjithë Shqipërinë. Ne jemi bank lider në produktet e e-banking, pra Raiffeisen On quhet, dhe nëpërmjet kësaj platforme të gjithë fermerët, por dhe bizneset, agrobizneset kanë mundësi që përveç se të shohin llogaritë e tyre online, të bëjnë dhe veprime dhe pagesa të ndryshme. Produkt tjetër që ne ofrojmë janë kartat e debitit, pra
kartat e debitit ne I kemi futur si produkt, jo vetëm për të patur një shërbim të shpejt për fermerët, por dhe të kemi një produkt të digitalizuar me qëllim shmangjen e keshit, duke qenë se është dhe një nga politikat kryesore të qeverisë, pra shmangja e keshit dhe në veprimet online, nëpërmjet kartave apo nëpërmjet transfertave. Që prej vitit të kaluar ne kemi hyrë në një format tjetër për kredit për fermer, pra për ata fermer që janë vetëm me NIP, dhe kemi futur produktin e kredis agro të pasiguruar deri në 4 milion lekë të reja dhe me norma interesi konkurruese në treg. Kjo jepet edhe për fermerët me NIP-te, por dhe për agrobizneset. Kështu që ne kemi një gamë të gjerë produktesh për gjithë bizneset, agro dhe agropërpunues, por edhe fermerë që ata mund t'i marrin në bankën tonë. Raiffeisen Bank është e angazhuar për të ofruar zgjidhje financiare të përshtatura që plotësojnë nevojat unike të agrobizneseve. Pjesëmarrja jonë në këtë panajir nënvizon për kushtimin tonë për të bashkëpunuar me fermerët, prodhuesit dhe sipërmarrësit. Presim me padurim të angazhohemi me palët e interesuara në panajirin e bujqësisë dhe të eksplorojmë mundësi bashkëpunimi. Së bashku, mund të kultivojmë një peizazh bujqësor dhe blegtoral të suksesshëm dhe të qëndrueshëm. Në mbledhjen sot të Këshillit Bashkiak, që nisi 30 minuta me vonesë, u diskutua dhe u miratua vetëm një projekt vendim. Kryetari i grupit të këshilltarëve të opozitës Qela para kamerave tha se kjo është jo serioze, pasi ka shumë problematika për të diskutuar. Sot u zhvillua mbledhja e Këshillit Bashkiak, e cila nisi 30 minuta me vonesë për shkak të mungesës së këshilltarëve. Në mbledhje u diskutua vetëm vendimi mbi miratimin e fondit për familjet në nevojë, që do të trajtohen me ndihmë ekonomike deri në 6% të fondit të kushtozuar për blok ndihmën ekonomike, si dhe ato që do të trajtohen me fondet e buxhetit vendor për muajin mars 2025. Ky projekt vendim u miratua me unanimitet nga këshilltarët. Pas mbledhjes, kryetari i grupit të këshilltarëve të opozitës dha një deklaratë për mediat, pasi sot ishte vetëm një pikë në rendin e ditës, ndërkohë që ka shumë çështje problematike për të diskutuar. Shumë nga ne, këshilltarët, kanë menduar dhe janë befasuar, sepse në këtë mbledhje kemi pasur vetëm një pikë në rendin e ditës, një pikë e cila është rutinë e përmuajshme, ndihma ekonomike, por nuk është kjo më e madhja që na shqetëson, sepse normalisht jemi në muaj fushate dhe në këtë muaj ndoshta nuk lejohen investimet, jo ndoshta, por ligji i ndalon që të ketë investime nga ana e bashkisë, por gjithsesi përditshmëria dhe puna e bashkisë vazhdon dhe në mos investime ka shkresa të tjera dhe në një farë mënyrë këtu tek ne faktohet puna që ka bërë bashkia deri më sot. Kjo bashki e di që nga njëra anë do të na thotë që pse shqetësoheni që ka vetëm një pikë në rendin e ditës, sepse dihet botërisht që nuk ka investime në këtë muaj fushate, por nga ana tjetër investimet vazhdojnë në thonjza. Investime gjysmake që i kemi parë gjithandej, po tentohet, e kam denoncuar dhe në mbledhjen e kaluar, që gjithandej bëhen investime të cilat nuk kanë asnjë lloj transparence dhe asnjë lloj standardi. Na e kanë përdorur tek qytetarët dhe qytetarëve I thuhet që ne jemi dakord që të bëjmë investime, por opozita është ajo që e ngre si shqetësim, por shqetësimi jon nuk është fakti që po bëhen investime. Shqetësimi jon është fakti që këto investime janë transparente dhe jo transparente dhe jo cilësore. Nga ana tjetër, këtu nuk u tha asgjë, sepse normalisht kjo pikë kalon pas një lloj debati, sepse nuk jemi kundër ndihmës ekonomike. Ajo që na shqetëson në këtë mes është një tjetër gjë. Këtu me vrap thirren në telefon këshilltarët, sepse ata e përbëjnë pozitën, këshilltarët e PS-s, për të votuar buxhetin apo gjëra tjera që I intereson bashkisë, por sot në një pikë kaq delikate që nuk mundet rri pa u kaluar, u desh ndihma e opozitës që të plotësojë kuorumi që ky projekt akt, ndihma ekonomike e përmuajshme të kalonte. Pra, këta marrin pasajdi anën sociale, ndihmën ndaj njerëzve, ndaj qytetarëve, quajnë një gjë të parëndësishme, siç u shprehen disa prej tyre, por ne, nga ana tjetër, jo se ishim në një numër shumë të lartë, por gjithsesi u desh që të vinte pikërisht të vinin këshilltarë të opozitës që të plotësonin kuorumin në mënyrë që mos pengohen ndihma ekonomike. Dita e librit mblodhi bashkë sot në një bashkëbisedim mësues dhe nxënës të shkollës jo publike, nënshkruesi pavarësisë Nebi Sefa.
Në shkollën jo publike nënshkruesi pavarësisë në Bisefa u zhvillua bashkëbisedimi mes nxënësve dhe mësuesve në kuadër të ditës së librit. Nxënësit treguan autorët dhe librat e tyre të preferuar dhe mesazhet që kanë nxjerrë. Lexoj për argëtim, një mënyrë se si të eksploroj diçka që kam interes. Përmjet librave duke sikur kam vizituar shumë vende, shumë personazhe, kam mësuar shumë histori dhe shumë mesazhe që më kanë ndihmuar shumë për jetën. Shkon në një botë tjetër, në një vend tjetër, jashtë realitetit që ne kalojmë përditshëm, nga një lodhje e përditshme në një argëtim shumë të bukur. Duke lexuar librin ne arrim të imagjinojmë situatat që ndodhin me mendjen tonë dhe shkojmë në një imagjinatë pa shfrenuar. Unë zakonisht me dëshirën time e lexoj për kënaqësi, por vepra që ne duhet të analizojmë në shkollë dhe që më kanë pëlqyer janë për studime që ne të mësojmë shumë për jetën tonë, po dhe përgjithësi ato që ne lexojmë për kënaqësi na mësojnë se si të silemi në situata të ndryshme. Kemi funksion praktik dhe stilistik. Te funksioni praktik ne arrim që të marrim informacione rreth një çështje apo teme të caktuar, ndërsa tek funksioni stilistik përjetojmë të bukurën, e shijojmë atë. Në shumë libra mund të gjejmë veten dhe ta zbulojmë dhe ta kuptojmë më mirë këtë, që do të na ndihmojë shumë për të ecur para në jetë duke besuar në vetvete. Libri është si terapi. Pas çdo gjëje që ndodh gjatë ditës time, kur futem lexoj, zhvendosem në një botë tjetër, kur shoh diçka tjetër komplet ndryshe nga jeta ime. Librat kanë një fuqi që kur i lexon, ata të mbërthejnë dhe të mbajnë aty dhe nuk të lënë që ti të dalësh nga ajo botë. Se gjithmonë mendoj që mund të mësoj diçka akoma më të re, mund të ndihmoj shumë, kështu që thjesht lexoj. Po. Momentalisht po lexoj për një zhvillim timin personal. Nga përqen her pas herë të arratisemi, pashtar nga realiteti. Dhe libri na jep shumë një të mundësi. Mësuesit inkurajuan nxënësit që të vazhdojnë leximin, pasi libri është miku më i mirë për ta dhe koha që lexon një libër është shumë herë më e rëndësishme dhe me vlerë se koha që harxojnë në internet. Unë i quaj të pafajshëm nxënësit përballë asaj sfide që është teknologjia dhe që ka bërë tërheqjen e vëmendjes. Dhe këshilla që u jap nxënësve është në vend që të shfletosh një faqe rrjeti social, shfleto vetëm një faqe libri në ditë. Tham që libri është një burim i pashtershëm, kështu që është një burim i nevojshëm, por përtej kësaj është rruga më e mirë për të njohur veten dhe për të kuptuar se çfarë duam të jemi, të cilët duam të jemi. Kështu që gjithmonë keni pranë vetes një libër dhe gjithmonë udhëhiquni nga një libër. Libri mbetet gjithmonë ushqimi më i mirë shpirtëror, përveç atij ushqimit fizik që konsumon çdo njeri. Ai është patjetër duhet shoqëruar dhe me leximin sepse ai presupozon ushqimin shpirtëror të çdo njeri. Të rosh atë mos trosh. Kjo është çështja. Me lart të zhvallëtur përbarë losh, hobe, shigjeta fatit të tërbuar, atë përballë shëndet të turbut me shmar, e fundi japësh. Të vdeq, të flesh, jomën, dhe me një gjumë të marosh. Çdo zemërdhëmbje, mira tronditje që trupi për natyrës trashëgon. Janë një qëllim që duhet dëshiruar me gjithë shpirt. Të vdeq, të flesh, andofta të ndërosh. Hesh tani, e bukur Apeli, ëngjëll, në lutjet mëkatet me kujto të gjitha. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Bashkë mirupafshim.